Takimet në Prishtinë pritet të nisin në 10 të mëngjesit të shtunën. Emisarët për dialogun Kosovë-Serbi, AIBS, i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Gjermanisë, Francës e Italisë, do takohen me udhëheqës të shtetit në një mision të madh e urgjent diplomatik. 5-shja vjen gati një muaj pas aktit të agresionit të kryer nga një grupi armatosur ndaj forcave të rendit të Kosovës, në 24 shtator në Banskë të Zveçanit, ku mbeti i vrarë Reshteri Afrim Bunjaku. Autoritetet kosovare thonë se pas sulmit terrorist që ndron Serbia, andaj kthimi në dialog me të nuk mund të ndodhë derisa Beogradi të sankcionohet. Topi Vogël nga Këshilli Politikave të Demokratizimit me seli në Bruxelles thotë se zbarkimi e emisarëve në Kosovë pastaj në Serbi është për të shpëtuar vetë procesin e bisedimeve. Duket shumë e zorshme që dyja palët të kthehen në tavolinën e bisedimeve dhe misioni i nesërm nuk mendoj që është për këtë. Në radhë të parë, mendoj se ky mision është shpëtimi i vetë ekzistimit të dialogut, pra vetë formatin e këtij dialogu. Kjo që më së paku të merret një zotim nga të dyja palët se do të riangazhohen. Pas ditën e 21 tetorit, Miroslav Lajçak, Gabriel Escobar, Jens Plotner, Emmanuel Bon e Francesco Tallo shkojnë në kryeqytetin serb në takim me presidentin e atjeshëm, i cili para disa dite tha se pret që emisarët i dorëzojnë një plan. Mendoj se ka një ndjenjë në rritje në kryeqytetet perëndimore se Vučići është partner i pabesueshëm. Kujtojeni se e gjithë politika vučićo-centrike e perëndimit është ndërtuar mbi idenë se ai mund të kryej punë, se ai i kontrollon gjërat. Pesëshja diplomatike vizitën e parë si vjet në dy shtete dhe kishin bërë me 20 janar, kur Kosovës e Serbisi u prezentua plani Franco-Gjerman që u pajtua pa u nënshkruar me 27 shkurt në Bruxelles dhe aneksi zbatimit i pajtuar në Ohër në 18 mars.